ka humbur zhvillim kontakti me familjen përpara 2 javëve dhe quhet Taulant Driza. Ai është 30 vjeç, kontaktin e fundit me familjen e ka pasur përpara 2 javëve nga Gjeneva e Zvicrës. Do të kemi një familjar në këtë moment në një lidhje telefonike. Regjia të më njoftoi kë do kem në lidhje. Do kem motrën e Taulant Drizës dhe e përshëndes. Përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Keni 2 javë që keni humbur kontaktet me vllain? Po, kemi rreth 2 javë që nuk kemi kontakte fare me vllain. Ai jetonte në Zvicër, për rreth në, më falni, në Francë për rreth 1 vit e gjysmë. Atëre, në Francë apo në Zvicër keni humbur kontaktet? Kontaktet i kemi humbur në Zvicër, në Gjenevë të Zvicrës. Po, në telefonatën e fundit çfarë ka shprehur Taulanti? Asgjë, kemi folur si sot në darkë, do me thënë, edhe të nesme një bilin telefonit nuk u përgjishte, i dërgon një mesaje nuk u përgjishte, pastaj u fik fare telefoni. Edhe nuk kemi kontaktuar që përja saj dite e derim sot. Dhe ndërkohë regjia po na ndihmon edhe me fotot e Taulant Drizës, dashumish, ky 30 vjeçar nga Kavaja që ka humbur përpara 2 javëve, konkretisht sa ka qenë data kur keni kryer dhe telefonatën e fundit me Taulantin? 16/5/2020, do me thënë. Edhe njërë datën të lutem? 16/10, data 16 maj. 16 maj, pra për para 2 javëve. Më fol pak për Taulantin, ka jetuar në Francë, për çfarë kishte udhëtuar drejt Zvicrës? Atëra i tha do shkoj sa tek një miku im, të rinjë jafta dhe pastaj do shkoj prapë në Francë. Sa ko kishte që jetonte në Francë, vllai juaj? Një vit e gjysë si azilant. Si azilant, e kishte fituar? Jo. Dhe nga Franca kishte udhëtuar për në Zvicër? Për në Zvicër, po. Ju tha se kë mik do takonte, me kë do takohej? Jo, nuk na ka dhënë fare asnjë informacion. Po fitë kanë qenë mbyllur. Nuk na ka treguar asnjë gjë. Dim vetëm që është, domethënë, nuk... Atëherë edhe njëherë, më përcakto pak të lutem, në çfarë date ka hyrë në Zvicër vllai juaj, pasi dhe kufin kanë qenë të mbyllur? Pra sa kohë kishte që jetonte në Gjenevë? Me datë 16 maj ka qenë kontakti fundit që ka bërë me ne. Me 14 më duket se ka hyrë në Zvicër. Me datë 14, sepse 2 ditë kishte që... Pra 2 ditë kishte? Në Zvicër. Në Zvicër dhe më pas a i humbë kontaktet me ju. Po. Ju ka treguar se me kë ishte nisur drejt Zvicrës, ishte i vetëm me personat të tjerë? Jo. Dim vetëm që do me thënë kur arriti, tha arrita, jam shumë mirë, edhe kemi fol normalisht, po. Si gjithmonë, pastaj u ndërprenë që të kontakt. Nuk kemi fol më, nuk e dim fare, është mirë, mjafton tjetë mirë. Keni folur me numri francez që ai kishte, apo me numër zviceran? Me numërin francez. Me numërin e ti personal? Po. Vazhdon të jeti fikur? Po. Ndërkohë keni bërë të pamundrën të flisni edhe në të shkruani në rrjetet sociale, adresat që ka disponuar vllai juaj dhe janë të mbyllura. Po, nuk përgjigjet askush. Jam fik me telefon me gjitha. I kam shkruar ambasadës zviceriane, domethënë nuk ambasadës tonë në Zvicër. Nuk marr asnjë përgjigje. Po denoncim këtu në Shqipëri keni bërë për humbjen e vllait? Jo, nuk kemi bërë akoma, se kemi prit nga dita në ditë, se do në njoftoj vetë, po përbëhen shumë dita dhe jemi shumë me rakë. Nuk kemi denoncu për faktin se, do me thëmë prit në dritë, kemi gënyë, kemi thënë që ju ka prit telefon, për ashtu e mos bëhen me rakë, sepse janë të dy të smur me zemër, edhe nuk dhe duronin totë të fakt. E qartë, po në Francë, me kë jeton dhe vllai juaj? Atëra ishte i fejuar, jeton të më thëmë me të fejuarën. Po kjo e fundit, ku ndodhet? Do me thëmë, ajo jeton akome në Francë. Keni kontakte me të fejuarën e vllajt? Jo. Nuk keni? Nuk e njini, apo janë prishur këto marrëdhënie pas humbjes së kontakteve me vllajin? Jam prishur, do me thëmë, për para, edhe ai rinte të kushëriri, do me thëmë, të djali gjagjit. E kuptoj, por keni folur me kushurin të aty ku ka jetuar vllai juaj në Francë? Keni mësuar detaje, pse ishte nisur në Zvicër? Në një kohë pandemie, ku ai ende s'kishte siguruar letra të rregullta, lëviste nga një shtet në një shtet, morët detaje nga kushurin të? Pse do të udhëtonte drejt Zvicrës vllai juaj?
ai tha, do shkoj tha për një javë, tha, të qetësohem, tha, sepse nuk e di ishte shumë i mërzitur, të qetësohem, tha, dhe pastaj do kthehen prap. I mërzitur shumë, për nuk se? Di. Çfarë kishte ndodhur? Nuk e di si mërzitur, për faktin se kishte debate me të fejuar në vetë. E qartë. Po kushurinjt në Francë, çfarë ju thanë? Çfarë ju treguan? Ato e kërkojnë vetë, thonë ku është landi. E kuptoj që edhe ata e kërkojnë se s'kan informacione për vllain tuaj Taulantin, por kishin informacione pse u nis në Zvicër? Të gjithëve kështu i ka thënë siç na ka thënë dhe ne, do shkoj te një miku i në qetëson për një javë atë do iki prapë. Po pra, këtu dua të dalë, për të mësuar kush ishte ky mik që e priste në Gjenevë të Zvicrës. Nuk e di, nuk e di. Nuk e dini. Nuk na ka tregu, po ta dinim, do kishim marrë informacion nga i miku vetë. E qartë. Po në Zvicër është bërë denoncim? Jo, nuk ka bërë denoncim familja në polici në Zvicër, thjesht është lidhur me ambasadën tonë në Zvicër dhe nuk ka marrë një përgjigje. S'ka punë ambasada. Ata jetojnë në Shqipëri. Nuk ka bërë denoncim as në Shqipëri. Ndërkohë që regjia leti japi fotot e Taulant Drizës të dashur miq. Taulant Driza është një 30 vjeçar me origjinë nga Kavaja, i cili kishte emigruar përpara një viti në Francë, por ka humbur kontaktet me familjen në datën 16 maj, pra përpara 2 javë, nga Gjeneva e Zvicrës. Ishte nisur nga Franca drejt Zvicrës në datën 14 maj, ku takonte një mikun e tij dhe telefonatën e fundit e ka realizuar me familjen 2 ditë më pas në 16 maj. Kjo ka qenë telefonata e fundit, më pas telefoni i tij rezulton i fikur dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion. Kush e njeh Taulant Drizën, apo nëse dhe vetë Taulanti është duke na ndjekur, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, pasi është familja e cila kërkon të di se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. E dashur, unë uroj që ai të jetë shëndoshë mirë dhe mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e vllait tuaj. Uroj me shpirt që të jetë mirë, vetëm kaq dom.